Mirëmbrëma për të gjithë të nderuar teleshikues të News 24. Mirë se vini në Frontline, si çdo martë dhe të enjtë në orën 19:30 minuta jemi së bashku me betejat tona politike. Flasim sot për zhvillimet e mëngjesit, të cilat në fakt e kanë bërë spakun të jetë jo vetëm tek rrjeta e politikanëve, por edhe tek krimi, tek krimi organizuar, edhe madje të gërmojë edhe brenda vetes. Një prokuror tashmë është arrestuar, ka pasur një mega operacion për gjatë mëngjesit të sotëm, detajet do t'i diskutojmë më pas në Frontline. Gjithashtu do të flasim për mbledhjen online që po zhvillohet aktualisht në kryesinë e kuvendit nga Partia Demokratike. Zoti Gazmend Bardhi ka thirrur një mbledhje të Këshillit Kombëtar me praninë e 245 anëtarëve. Online, për herë të parë një mekanizëm i tillë i përdorur, por do të flasim gjithashtu edhe për situatën në Selin Roz. Duket se zhurma e madhe e këtyre dy viteve të fundit që po bën Partia Demokratike me çarjet e saj brenda, tashmë edhe brenda dy pjesëve të vetë Partisë Demokratike Zyrtare, na ka lënë pak më të shuar jehonën që mund të lënë këmbanat që bien edhe në Selin Roz. Ka pasur asamblen e kombëtare Partia Socialiste e mbledhur vetëm për gjatë ditës së djeshme, u folën për një seri shkarkimesh zinxhir nga ana e sekretariatit përmes zotit Rama sigurisht në si krye socialist edhe vendimarës i këtyre vendimeve, por jo vetëm gjatë këto në këtë ditë të fundit të Frontline sot për të analizuar këto zhvillime edhe se si ka qenë viti politik, kam kënaqësinë e madhe të kem në studio zotin Preq Zogaj. Zoti Zogaj, faleminderit, mirë se vini në Frontline. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. Kemi kaq shumë gjëra për diskutuar dhe dua ta nis pa diskutim. Vjen me shumë ngjarje po. Po, me shumë ngjarje dita e sotme dhe pa diskutim dua ta nis me mega operacionin ditës së sotme. Jo vetëm spak, jo vetëm politik, por tashmë duket sikur rrjeta e madhe e drejtësisë, e organeve të reja të drejtësisë po shkon të gërmoj edhe tek vetja, apo jo, një prokuror, një biznesmen, një tjetër person i shpallur në kërkim, siç është emri i shumë lakuar Jervis Martinet, por jo vetëm, janë pjesë e një mega operacioni të ditës së sotme. Suksesi spakut që po merr një tjetër drejtim, jo vetëm në angazhimet politike të tij. Sukses i madh për mendimin tim, është një ngjarje e re, e madhe, një hetim shumë i rëndësishëm dhe një operacion shumë i rëndësishëm që ka në fokus këto element që përmendet ju. Në fakt, duket qartë se skema po zbërthehet. Dhe skema e krimit në Shqipëri është një skemë që i shef bashk, i ka parë bashk dhe po dalin se janë bashk, politikan, njerëz të drejtësisë, njerëz të policisë, kriminal, njerëz nga bota e krimit, dhe kësaj radhe është fokusuar hetimi pikërisht tek element që kanë bërë pjesë në sistemin e drejtësisë, që kanë drejtuar, kanë qenë drejtues të lartë policie, që kanë qenë njerëz të afishuar, të njohur nga bota e krimit, të cilët, veç të tjera, i bashkon dhe fakti që kanë qenë botërisht njohur si mbështetës të qeverisë Ramës. Dhe kjo është një edhën domethënse që na tregon se krimi në Shqipëri nuk ja del dot pa mbështetjen qeveritare. Është rritur krimi, është zhvilluar, është fuqizuar me lidhje qeveritare. Pra, pushteti në krim dhe krimin pushtet. Kjo është simbioza që ka shoqëruar historinë e viteve të fundit të zhvillimeve në Shqipëri që po goditet nga SPAK. Unë kam qenë një nga, dhe jam një nga analistët që kam besuar gjithmonë tek SPAK-u dhe me aq sa kam ndorë me fjalën time më kam mbështetur dhe inkurajuar me besim, sikur se besojnë dhe qindra mijëra shqiptarë, se ky është një institucion që do godas në zemër të krimit në Shqipëri, dhe këtë po bën. Kështu që ngjarja sot për ngjyrimet politike, apo jo? Pa pyetur për ngjyrimet politike. Në mënyrë absolute edhe sot kemi, përsëri kemi një tjetër dëshmi, se SPAK është i pandikuar, nga qëndrimet politike, po dhe nga forca e personave që hetohen, që goditen, kush janë ato, kush i mbështet ato, nuk do të dije për këto gjërat. Do të thënë, është fokusuar te krimi. Ku është krimi, aty po shkon SPAK-u. Është një rrugë sigurisht e gjatë, sepse krimi është këmbëkryq në Shqipëri, do të ta pranojmë,
sepse duhet kohë dhe të çrrënjoset ose patjetër duhet të goditet, të shkojnë gjykat, të dënohet, të shrënjoset të bashkë me dënimin për veprat kriminale, domethënë të avancohet edhe me sekuestrimin e pasurive të palishme që kanë vënë këto grupe. Siç e thave pak më parë, ti marrim një nga një, si thuash, çështjet. E reja sot është se SPAK ka goditur një lidhje kriminale që i ka brenda edhe njerëz të drejtësisë, edhe njerëz të policisë, edhe njerëz të krimit. Kjo është simbioza. Kjo është simbioza. Dhe prapë atyre, sigurisht që ne shohim qartë edhe autoritetin politik të vendit në nënhundën e cilit, apo me syshkeljen e cilit, janë realizuar se mënë këto vepra kriminale për gjatë kohës në vendin tonë. E qartë, mirë po, duket si kur këto goditje dhe SPAK-ut, apo e dobësojnë Edi Ramën? Kemi së fundmi 3-4 kryebashkiakët socialistët cilët janë në burg, deputetët të ti, ish ministra, ish dhe vendës kryeministrin ish palur në kërkim ndërkombëtar, nga ana tjetër, funksionar të shtetit nën qeverinë Rama, pavarësisht institucioneve, nëse janë të drejtësisë pavarura e tjerë, por jemi në një periudhë kohore ku qeveri zoti Rama. Patjetër që këto goditje e kanë dobësuar. Apo nga ana tjetër, nëse e shtroj pyetje ndryshe, e fuqizojnë zotin Rama duke i dhënë atij të drejtë, duke thënë se nuk po ndikon tek reforma në drejtësi dhe kjo është ajo e vërteta e reformës së 140 kartonëve të 21 korriku 2016. Si mund ta lexoni? U e lexoj kështu që Rama nuk mund ta ndikojë. SPAK-un. Okej. Natyrisht që Rama ka bërë përpjekje që të ketë akses tek SPAK. Por kjo përpjekje ka marrë fund në ngjarjen e botërisht njohur dhe të bujshme të zgjedhjes së kryetarit të ri të SPAK-ut, kur përfaqësuesja e presidentit Biden në Shqipëri, ambasadoresha Yuri Kim, mori pjesë vetë personalisht në seancë, në seancën për zgjedhjen e kryetarit të SPAK-ut. Dhe e kujtojmë përplasjet edhe me zotin Rama, Twitterat që nuk pushonin. Kjo ka qenë një skenë e cila ka finalizuar një përplasje të nënveshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës me hilet dhe manovrat e qeverisë shqiptare për të pas akses tek SPAK-u. Në këtë ngjarje që citova unë, palët, pra SBA-ja, dhe qeveria shqiptare dhe Rama janë vendosur në dy skajet elitarit. Dhe zgjedhja e zotit Dumanit në krye të SPAK-ut, që kishte mbështetjen amerikane, natyrisht ka shënuar një kthesë cilësore në gjithë produktin që po jep SPAK-u, por nuk duhet kufizuar tek Dumani, sepse prokurorët e SPAK-ut janë të gjithë, si thuash, të plot fuqishëm në funksionet e tyre, por ka krijuar një frym tjetër, që është fryma e pavarësis. Një pavarësi që ushqehet dhe me kurajo për të goditur krimin dhe me një vetëdije të re për misionin që ka ky institucion i shumë pritur në Shqipëri. Pra nuk mund të ndikoj Rama, e ka humbur Rama mundësin për të ndikuar SPAK-un. Rama informohet nofta pak më shpejt se ne tjerët për ndonjë gjë, por për to skupet, si që quajmë ne nga zetari, për shpallet e mëdha, ka rrezik që bashkë me ministrat e tij informohet në një kohë me ne. SPAK-u nuk do dije se kush është kryeministri, kush është shefi opozitës, kush është politikani. Dhe për ta mbyllur përgjigjen, them se këto goditje e dobësojnë shumë Ramën për një arsye të thjeshtë, sepse e para kanë treguar të vërtetën e krimit rreth rrotull tij, sepse deri më sot ministret e ti që janë në kërkim apo të arrestuar, janë prezentuar nga Rama si yjet e qeverisë, si bashkëpunëtorët e ti më të ngushtë. Njerëz të tjerë nga bota e krimit që janë arrestuar sot, kanë qenë pranë ti. Unë nuk mund të them se Rama, si thosh, ka ndarë interesa me ta, por kur krimi është kaq kapilar, dhe kaq masiv në sferat e larta ku vepron qeveria, natyrisht që kryeministri nuk mund të jetë kurrë dorë jashtë.
minimalisht për faktin se qeveria e ti dhe Rama ka krijuar kushtet për të lulëzuar korrupsioni. Pra është vetë, s'është vetë, nuk është detyra ime ta di. Po, por një lloj përgjegjësie. Po, unë bëj një deduksion politik, që kur krimi dhe paligjshmëria është kaq e madhe në sferet e larta, derisa është kaq e madhe në sferet e larta dhe në habitatin ku ka vepruar kryeministri i vendit, ai është dorë brenda edhe në qoftë se s'ka dorë vetë në benefitet, përfitimet që nxjerrin këta banditët dhe ministrat e korruptuar nga krimi. Nga kjo pikpamje them që goditjet, si thua, shkullin në këtë habitatin e Ramës, si që i quajta, gjithnjë më shumë njerëz të korruptuar apo njerëz të angazhuar në krimin e madh në Shqipëri dhe i lirojnë rrënjët edhe vetë kryeministrit, e bëjnë më vulnerabël vetë kryeministrin e vendit. Sepse, përsëris, ai është autori që ka krijuar mjedisin e korrupsionit në Shqipëri. Në qoftë se qeveria zhduk garën, si, kush është ai? Shumë tendera, që mund të mendoj se s'do ketë korruptuar. Zhdukja garës është, është, dhe më thënë, është kondita, premisa e korrupsionit. Zhduk transparencën, zhduk logaridhënien, zhduk kontrolin e brendshëm, gjithë këto institucione që i paguajnë taksa paguesit, gjëja për të bërë kontrol të brendshëm, dhe më brenda institucioneve për ligjshmërinë, për zbatimin e ligjit, gjithë ato janë parazit, dhe më thënë që nuk guxojnë, bëjnë kontrol sepse e njohin autoritetin e kryeministit që ka krijuar sistemin. Nga kjo pikpamje, unë them që goditjet e korrupsionit në Shqipëri janë goditje të qeverisë së Edi Ramës në Shqipëri, jo të Edi Ramës si njëri që ka dorë, po them se nuk e them dot më këtë gjë, por që ai ka krijuar këto kushte dhe mbulon. E ka mbuluar korrupsionin gjithë këto vite, ka lulëzuar pra pakurizit ti, po them, shprehjen më të butë. E po nuk hanë ndot kumbla pas kurizit të zotit Rama. E ka mbuluar me klonada, me shfaqje, me batuta, me ekzibicion, me performanca, etjere, etjere. Pra, e gjithë kjo, ky teatri i Ramës në skenet e politikës, rezulton që ka shërbyer për të mbuluar krimin dhe paligjshmërinë dhe korrupsionin rreth e qarkëti. A i kanë zjerë gjuhën Ramës ata duke thënë që kjo e kena për cirke, kupton, është, kurse ne jemi këtu, kjo është një çështje që do të ajetoj prokuroria, do vazhdoj të ajetoj, por këto janë të lidhura. Nuk mund të imaginohet që, duke thënë, në këto sfera, abuzimi tjetë ka që i madhë, dhe kryeministri tjetë dorë jashtë. Kjo, përgjësia ti politike është e plotë, minimalisht, politike. Minimalisht politike, mirë për ta përmbyllur këtë çështje, zoti Zogaj, dua të rimarr një batutë tuajën, që zoti Rama mbase e informohet për këto skupet nga SPAK-u në një kombë me median, por duket se ka një përjashtim. Zoti Ameta e lajmin për kërkesën për urdhër arrestin e tij nga kuvendi, pra që duhet të jepte miratimin, e më duket se e ka mësuar shumë përpara dhe është larguar gati çfarë të fundjavë deri të hënën kur do vendosim mbledhja e parë. Jo, ai ka shfrytzuar një hapësirë kohore që lidhet me, si më thënë, me distancën midis daljes së vendimit dhe kalimit në parlament kërkesës së SPAK-ut. Kërkesa në parlament nuk mund të bëhet në mënyrë ilegale. Jo, ajo, zarfi nuk ishte hapur ende, sepse posta mund ta ketë dërguar, por ka qenë e prente, administrata pushim e me radhë pasaj deri tek e hëna. Po, dhe mund ta ketë marrë vesh, por këto janë, si më thënë, diferenca kohore të papërfishme në raport me atë të madhen që ka ndodhur. E qartë. Zotja Ametaj ka përfituar nga fakti se pa qenë, si më thënë, i zhveshur nga imuniteti, ai nuk mund ndalohej askund. Por çka ka arrit nga kjo gjë, sepse këtu e thjesht i ka pohuar me arratisin e tij. Unë e kuptoj që arratisin bandit, kriminel, ordiner, për t'i shpëtuar prangave, por një zyrtar kaq i lartë që numri 2 i qeverisë, domethënë arratiset i bën bisht përballjes me prokurorin për akuzat që i bëhen,
do i pohon ato akuzat dhe është një turp, më dhe më për vetë, si më dhe autoritetin e zyrtarëve në Shqipëri. E qartë. Mirë, zoti Zogaj, do të flasim edhe për këmbanat që bien brenda Partisë Socialiste, asambleja është mbledhur. Në insertin e parë, lutem regjiona ndihmoni, ka mbledhur disa të pazakonta që janë vënë në re tek asambleja. Ndjekim dhe kthehemi në studio për t'i marrë analizë një nga një. Asambleja Kombëtare e së Mërkurës pa diskutim që ka sipër pak pluhur të pazakonshmes. Thuajse çdo fund sesioni parlamentar, Asambleja e PS duket se më shumë i ka paraprirë sesionit politik të vjeshtës, duke u mbledhur kryesisht fund gushti dhe pas pushimeve. E pa precedent për vitet e fundit ishte edhe mbajtja e asamblesë pa një fjalë përshëndetëse për mediat. Kryesocialisti po refuzon gjithmonë më shumë objektivat e kamerave dhe po bën më pak dalje mediatike, aq më tepër për të pranuar pyetje për interes publik. I zakonshëm është fakti që jo çdo asamble ka sjell shkarkime, por më pas zakont është fakti që burime pranë qeverisë pohuan se kryefinancieri e qeverisë u shkarkua, por në pak minuta u mohua. Është koha thashë të themeve të verës, nuk kam të ndërhej që nuk nga shkarkuar. Nuk e keni shkarkuar ministrin e financave? Jo. Jo më pak surprizue si ishte edhe zëvëndësimi kok më kok i kreu të grupit parlamentar socialista Ulan Balla me Bledi Çuçin, kur dy javë më parë ky fundit u shkarkua si ministri i brendshëm dhe u emërua Balla. Përgjithësi e madhe. I pazakonti ishte edhe vendimi për të shkarkuar të gjithë zinxhirin drejtues politik në qarqe, për t'i emëruar të rinjt në shtator. Por më e pazakontshmja ishte shkarkimi Damian Gjiknurit nga posti i numrit 2 të Kupolës Roz. Kemi kohë për komente. A dini? Më mirë do të. A dini? E nëse më e mira ende s'ka ardhur, kush ishte më e keqja deri tani? Nëse më mirë do bëhet, apo nëse e më e mira ende s'ka ardhur, kush ishte më e keqja deri më tani, zoti Zogaj? Këto janë lojra fjalësh që nuk kanë më as shije, themi të vërtetën. Kjo është një parti që po bën vitin e 10 pushtet. Një dekadë në pushtet. Një 10 dhe pas pak kohësh fillon vitin e 11. Për gjatë kësaj kohë, është një grup politik në qeverisë që ka konsumuar shumë mega skandale, ka ardhur duke u bërë një parti gjithnjë me homogjene. Unë kam ndjekur me afër historinë e Partisë Socialiste, që nga themelimi i saj, dhe kam pohuar, me gjithë se kam qenë themelues i Partisë Demokratike dhe kam qenë pjesë e opozitës ndaj qeverisës socialiste për shumë herë, Por mirë, kam pohuar, vëzhgimi dhe studimi i kundështarit është ti pari një politikanit mirë. Pa tjetër, kam pohuar një frymë demokratike në Partinë Socialiste. Bila ajo e shpëtoj. Partinë Socialiste e shpëtoj frymë demokratike që futi që në krijimin e saj, që në shkëputin nga Partia Punës. Për shkak komplekseve nga historia e gjatë e Partisë Punës, apo për shkak të ndriçimit që patën disa themelues saj që ishin dhe intelektual, kjo është një gjë që mbetet për tu parë, por fakti është se kjo parti kontrastoi me Partinë Demokratike sa i takon demokracisë brendshme. Që kurse ka ardhur Rama, domethënë këto vlera duket se kanë ngrirë dhe kanë vdekur në Partinë Socialiste dhe kjo asambleja që u mlodh sot gati shkakton habisës më e mëshkuar. Për çfarë duhet? Realisht, cili ishte qëllimi? Po shikoj se si ngjan, të duket sikur janë ato asamblet që i mbledhin në këto vendet një partiake. King, Korea, se edhe Partia e Punës kishte asamble, domethënë. Ju i vutëre disa të pazakonta, apo jo, media, për nevojat e liderit, mblidhen asamblet, mblidhen plenumet. Ata s'kan asnjë vlerë sa i tak, për sa i përket asaj që njerëzit mund diskutojnë, mund shoshisin, çështje mund bëjnë qëndrime, mund bëjnë debate, absolutisht. Zoti Zogaj, kam një pyetje të drejtë për drejtë. A u kamufluan përmes ndryshimeve zinxhir, shkarkimeve të sekretariatit, pikërisht shkarkimi Damian Gjiknurit? Po, a ishte kjo tembra akilit për gjithë të proces dhe të tjerët pothuajse ishin kurban, le të themi, i kësaj ngjarje të asamblesë? Ju thoni au kamufluan. Mund të jetë edhe ky qëllimi që të kamufloj ngjarje të tjera, por natyrisht që Rama
e thamë edhe pak më parë, më thënë që ai nuhat, sigur se nuhasim dhe ne, edhe më shumë. Po, kutem në përgjith publikun që Zoti Gjik... Do t'i dalë për para, si më thënë, dhe ai ka konstatuar, ka parë që Zoti Gjiknuri, dhe më thënë, është në këtë karuselin e... Inceneratorve, për gjithë publikun, është përmendur emri i tij për pagesën e dy akomodimeve jashtë vendit në shërbime nga Zoto. Po është pjesë e raportit që ka paraqitur, dosjes që ka paraqitur SPAK-u, ajo është një karusel që vërtitet edhe nuk dim se ç'do ndodh me tej. Me te do ketë çështje të tjera, do ketë thellim të hetimeve, dhe kështu që ai ka lëshuar edhe Rama drejtësisë Damian Gjiknuri. Rama ka reaguar. Qoftë edhe nga këto pak fakte, që ai mund dije edhe më shumë, ka reaguar, tani në Partinë Socialiste, ndodhë kjo gjë që, kush kapet e hanë, si i themi në gjuhën popullore. Pra nuk ka instrumenta për të transparencë, për të parandaluar, është një fakt i përjetuar, i jetuar në lekur, nga shumica dërmuese shqiptarëve, që kudo ku janë, zyrtarët e qeverisë Rama ka korrupsion. Domethënë janë pakic ata zyrtarë që në punën e tyre referojnë disa vlerat që kanë bënë me lishmërinë, me korrektësinë, me virtutin, me shërbimin publik, shumica shkojnë atje për t'u pasuruar për vete. Dhe kudo që të fusësh dorën, nuk është se bën... Dhe Zoti Rama thot pasurimi në punë private, në punët e shtetit, në punë publike, nuk njerëzit, ka pasurim. Njerëzit të dinë shumë mirë dhe sa herë, kudo që bjen goditja, kudo që të bjerë goditja, do mbush thesin plot, sepse nuk janë rastet shkputura, këto rastet e korruptimit të zyrtarëve të administratës Ramës. Ju shikoni, deri dhe pastrusja... 500.000 euro. Dhe më dhënë, do t'i lajnë ato paratë, dhe pastruar. Janë detaje të cilat, dhe më dhënë, tregojnë se sa i madh është fenomeni i korrupsionit edhe aty ku se shohim dot. Sepse mjafton, si thua, një glek me verë për ta kuptuar se shihen e gjithë butit, si thonë një shprehje popullore. Nga kjo pikpamje, unë them që ajo është një parti që sigurisht duhet i dalë për para këtyre, sepse po përballohet me sfida që nuk i ka menduar, me një fortonal hetimesh, që kanë fokus korrupsionin e zyrtarve të partisë në pushtet. Gjë që e nderon SPAK-un dhe drejtsinë shqiptare dhe e vënë në një stat me drejtsinë e vendeve perëndimore, se trimëria është godasësh, partin ato njerëzit që janë pushtet. Natyrisht kjo nuk do të thotë që të tjerë t'i lëmë në hija, ata që kanë qenë ish. Absolutisht jo, po them që SPAK-u, si më thënë, po e kalon këtë test, që është edhe test kredibiliteti, që i jep drejt që ai të mos paragjykohet në asnjë goditje që mund t'i jap dhe do jap duke pas parasysh vetëm veprën penale, asgjë tjetër. Ku është vepra penale, është hetimi, është akuza, është dënimi. Ku s'ka vepër penale, se kush në punë vetë, s'ka për... Po, a e lëshoj për drejtsinë Edi Rama Damian Gjiknurin? A e lëshoj për... Drejtsinë. Shiko, është një pyetje, dhe me thënë... Numri 2 i Partisë Socialiste, a? Nuk më përshtatet mua shumë si pyetje, sepse është një pyetje pak për nivelin, dhe me thënë, e diskutimeve që bëhen rrafsh. Elshoj, e Flaku, e Hodhi, ja dha drejtësis, ja dha... Ani, me këtë jemi hasur kote fundit, se vetëm Zoti Rama po i leshton. Ka mbajtur qëndrim, po i leshton, nuk i leshoj Rama, se po t'i leshon të Rama, do i leshon të me ko, se këta persona, këta ministra, ish ministra, ta e kanë treguar me ko, e kanë treguar me ko, se nuk janë në rrugën e duhur, e kanë treguar me kohë se janë korruptuar një pjesë prej tyre, dhe nuk ka nevoj për të pasën tavolin faktet që ka hetuar prokuroria, sepse ministri ka instrumenta tjera për të kuptu se në që rrugë po ecin njerëzit e kabinetit ti. O për jo them, që kur se një ministr shkon ditën e partë punës dhe o thot generalve dhe kolonelve
të policisë që i kanë fituar gradat me punë për 30 vjet, pra nuk janë politikë, se ata politikët kanë ikë me kohë, që kurse u thotë jeni në provë që sot, po? Ministri, atëherë këtu është e qartë për këdo që merë vesh nga politika se kjo ka nisur me këmë të keqe. Dhe këta janë zyrtarë që kanë nisur me këmë të keqe dhe kanë dëshmuar disa herë se kush janë. Rama e thamë, kur shikon që kanë dalë, që me thamë faktet, në dritën e djelit dhe do shpërthejnë, aty ku ka mundësi, del dhe për para. Por kjo, sigurisht që është më mirë se sa ta mbroje, do të themi këtë gjë. Por edhe mbrojtja është bërë e pa mundur tani, sepse mbrojtja merë një kosto jashtë zakonisht lartë, për këtë do që e ndërmerë. Për këtë do që e kryen atë. Mirë, duket si kur krizat që kalon qeveria her pasere, janë kamufluar, janë buluar, e kanë marrë vëmendjen diku tjetër me impulse të reja në qeveri. Dhe nëse flasim për asamblenë e djeshme, ka pasur zëra nga burime jo zyrtare pranë qeverisë, folën për një lloj shkarkimi. A nuk është aktualisht për shembull në kohën kur plasin skandale ditë pas ditës, ka arrestime të zyrtarëve socialistë, nuk ka krizë dhe zoti Rama po mundohet që ta mbajë larg ndryshimin e kabinetit të tij qeveritar aktualisht? Doshta, po... Se kemi për shembull protestën e studentëve 2018, ju kujtohet, 6 ministra në asamble me 28 dhjetor. Me një të rënd të lapsit, 8 ministra po, shkarkuar. Edhe në 2016, në Mosgaboj, kur ishte grupi Beqajt, Tahirit, po, sepse kishte nevojë për shfryrje, për shfryrje për ballë e protestave në rrugë. Kur ka skandale, kur ka skandale apo ngjarje të tilla qeveria mbrohet sikur e heq e çon vëmendjen tek ndryshimet në qeveri. Këtë rrugë nuk po e bën. Janë dy gjëra të ndryshme, domethënë kur qeveria ose ministra e caktuar përballen me protesta, ajo është pozitive që kryeministri reagon me ndryshime qeveritare dhe shfryn. Okay. Shfryn edhe protestat. Në të njëjtën kohë jep edhe zgjidhje për aq sa mund të jepet. Pra këto janë, si më thënë, veprime të njohura. Okay. Në operandin e çdo qeverie. Kurse kjo që ka të bëjë me korrupsionin, kjo është tjetër gjë, nuk është si kjo. Rastet e korrupsionit janë të lidhura me hetimet që po bën SPAK, nuk janë të lidhura me hetimet që ka bërë Rama, njësia antikorrupsiona, si quhet ajo që ka e në kryeministri. Po, ata s'kan bërë asnjë, ne nuk njohim, publiku nuk një asnjë raport që të ketë dalë nga agjensitë e qeverisë, raport publik që të tregojë. Ka pas një herë një dhënë që lidhej me korruptimin e kryetarëve të bashkive, rreth 80% janë korruptuar, por as nuk dhanë emra, as nuk pati veprime tjera. Pra këto lidhen me hetimet e SPAK-ut dhe të medjave të pavarura dhe të organizatave investigative që veprojnë në Shqipëri. Por në lidhje me këto shkarkimet, unë vetë mendoj këtë gjë që shkarkimet tani mund të bëhen pikërisht për të dhënë imazhin e një ndryshimi. E mbulon Rama tani vetë gjithë polifotën e qeverisë. Është një e mbulon me hijen e tij, me raportin që ka vendosur me funksionin e tij dhe me ministrat e tij. Domthon, kam dëgjuar që ministrat e Ramës, edhe që u përmendën mbi dolën me emër, e thonë në takime konfidenciale që nuk e dim se kam pasur për nuk e dim se çfarë nuk e dim. A ka qenë ajo një pendesë, nëse referohen zotjes Ministrës së Financave, apo jo, Delina Ibrahimaj, nëse referoni atë rastit të djeshëm? Jo, ajo doli që si ishte e vërtet, nuk e di se si... A e qenë një pendesë, si e mendoni? Se mund nuk mund të di dhe edhe nuk kam edhe në interes për ta ditë. Janë ministra që ka një profil të ullët, themit vërtet, e mund t'jenë njës shumë të respektuar, mund t'kenë bo shkollat mira, kanë marë notat mira, por nuk kanë profil të njerëzve publik. Kanë një profil që, si thua, i eklipson vetë autoritarizmi i kryeministrit. Kështu që i vetmi ndryshim që mund kishte sens, do ishte ndryshimi i kryeministrit, po ndryshimet brenda kabinetit
janë, si më thënë, një karusel aty që nuk është se sjell ndonjë gjë të re, nuk është se diku shpret që të vijë njëri që do bëjë mrekulli. S'ka mrekulli. Dhe për ta mbyllur çështjen e Selis Roz, sa ju bën një skenari shpërndarjes së parlamentit përmes një mocioni për zgjimin e qeverisë apo për ta besuar atë dhe për ta çuar vendin në zgjedhjet parakohshme. Po flitet një skenari till dhe sidomos në kohën kur opozita është ndarë në dysh, në tresh, në kungulleshje, nuk po e gjen dot tani se sa pjesë është ndarë. Do ta bënte shumë më të lehtë mendoni ju për zotin Rama të fitonte, të fitonte një mandat të plot, ndryshe nga 2 vitet që ka aktualisht. Jo, jo, dhe, unë, në qovë se qeveria, për shumë, që i ka numrat për qeveris, provokon zgjedhjet parakohshme, ajo është një disfat e qeveris. Qeveria mund t'i provokoj zgjedhjet parakohshme, në qovë se humbet mbështetjen, ose në qovë se do t'kaloj një ligj që konsideron shumë të rëndësishëm, por gjen kundërshtim nga deputetet e majorancës, pra dihet gjithmonë arsyet se pse një vend shkon zgjedhje parakohshme, apo kur ngrihet i gjithë popullin këmbë që nuk duket se po ngrihet sepse s'ka kush e ngre. Kjo që kjo është çështje tjetër pastaj. Që provokimi i zgjedhjeve parakohshme, shpërndarja e parlamentit do të ishte një sajes, por që lexohet si dështim dhe nuk ka arsye që të fitoj prapë zgjedhjet, një shumicë e cila i ka numrat dhe nuk qeveris dot. Cili është sensi? Po të kishte presion ndërkombëtar, edhe më ndodh, por mua më rezulton e kundërta që edhe ndërkombëtarët, edhe po ta ketë kush ndërmend, po nuk i shkojnë kësaj, më thënë, bën punën e tyre për të frenuar korrupsionin, për të godit korrupsionin, për të mbështetur spakun, për të, më thënë, për të bërë ç'është e mundur brenda këtij konfigurimi të majorancës, por nuk më rezulton se ka tani, në këtë moment që po flasim, një skenar për të shtyrë qeverinë drejt shpërndarjes parlamentit. Kështu që kjo më duket më tepër një legjendë. Një nga ato fashefemet e verës, siç thoshte dje. Sa një ministre. Sa një si thuash projekt që po diskutohet. Kështu e arsytoj unë. Po mund të më përkeshtrojnë zhvillimin. Por në thelb them këtë që këto kushte nuk është e nevojshme. Disfat, jo, është disfat. E nevojshme nuk po flasun se e nevojshme ka gjendje të mos. Do të ishte bumerang i kundërt. Mos fitojnë fare këta, po për opinionin tim, po. Por si lexohet, po them, dhe nga kjo pikpamje dhe Rama kështu e lexon, ai nuk shkon me bove vetvrasje kot. E qartë. Mirë, zotë Zogaj, do të kalojmë tani nga Selia Roz tek Selia Blu dhe jo më kote kam ruajtur pjesën e fundit sepse ka të tjera detaje që kanë ardhur dhe i keni ndjekur përmes fleshit ton informativ se çfarë ka ndodhur është zbuluar nga mbledhja e pak minuta, ka kaluar tashmë një orë, le të themi, nga mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, thirrur nga sekretari i përgjithshëm zoti Gazmend Bardhi. Ju lexoj disa prej informacioneve me burim pranë redaksisë së News 24, ku vendimi më i fundit është pikërisht shtyrja e caktimit, shtyrja e datës së zgjedhjeve, anullimi i zgjedhjeve të 29 korrikut. Vetëm 2 ditë përpara zgjedhjeve, Këshilli Kombëtar ka anulluar zgjedhjet për kryetar të Partisë Demokratike, ku ngar janë zoti Hani dhe zoti Basha. Tjera detaje, pas relatimit sekretarit përgjithshëm, Këshilli Kombëtar ka konstatuar dhe ka pranuar dorëheqjen e datës 21 mars 2022 të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, dhe dorëheqjen e datës 17 maj 2023 nga nën kryetari i Partisë Demokratike Enkelejt Alibeaj. Ndërkohë, sipas burimeve, u shty për në një mbledhje tjetër vlerësimi mbi dorëheqjet e nën kryetarëve Agron Gjekmarkaj dhe Jorida Tabaku, të cilët qëndrojnë dorëheqjes së tyre edhe pse dorëheqjet e tyre nga ana e Këshillit nuk u konsideruan të parevokueshme. Dhe sikurse e thash, Këshilli Kombëtar i PD-s ka vendosur të anulloj zgjedhjet e datës 29 korrik 2023 duke e konsideruar procesin farsë. Tani, këtu kemi dy çështje kryesore. E para, një Këshill Kombëtar i Partisë Demokratike i cili mlidhet në kundërshtim i paligjshëm sipas vendimit të kryesisë dhe e dyta, anullimi i procesit zgjedhor të njoftuar ku zoti Basha dhe zoti Hani kanë bërë pothuajse një muaj fushatën e tyre ashtu siç e kanë bërë. Jo e keni ndjekur apo jo zoti Zogaj? Cili është komenti juaj për këtë zhvillim të minutës së fundit? Komenti im është kjo që ishim duke asistuar në një fushat jo entuziaste,
për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike, për shkak edhe jo vetëm të Verës, por edhe të mungesës së një numri më të madh kandidatësh. Pa pritur, më thën, ndodhen ca zhvillime tani që e bën, më thën, interesant edhe këtë fushat. Për zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike. Po, shkonte shumë heshtur, si ditë heshtje zgjedhore po shkonte, jo si fushat zgjedhore. Domethënë i dha një lloj sensi dhe rikthyen, më thën, skenën e debatit, një temë që është temë që po e shoqëron Partinë Demokratike, që prej shtatorit vitit 2021, kur Zoti Berisha filloi lëvizjen e foltorës, dhe kjo parti u përqa, dhe Partia Demokratike, në atë kohë, kryesisht me protagonizmin e Zotit Berisha, prishi shpinën e vet, si më thënë. E qartë, po këtë radhë Zoti Zogaj, problemi është që nuk po e bën Zoti Berisha i prishjen e shtëpisë tani. Këtë radhë po e bëjnë brenda vetes, kush është në dhomë gjumit, kush është në kuzhinë, ajt përleshemi tani. E saktë, po bëra, si më thënë, lidhjen me të njëjtën histori. S'ka rëndësi kush po e prish, kush po e ndreq. Jemi në këtë histori. Historinë e prishjes se Partisë Demokratike, shumë vështirë të një të futësh aty brenda, se kjo parti, nga që, si thuash, është dëmtuar, organet e saj janë gjymtuar, rënd, që nga levizja foltorës, nga rithemelimi, aty janë shumit se kanë kaluar andej, kjo duke qenë se është dëmtuar në këtë formë dhe kaq shumë, gjithsekujt aty më duket mua, domethënë gjithsekush aty mund të ketë në dorë ose mund të kërkoje fakte për t'i përdorë kundër tjetrit, sepse çdo gjë nuk është siç ka qenë. Por ajo që ka ndodhur sot, më duket se sforcuar, domethënë bardhi të tjerë që janë aty një vit e gjysë më shumë, domethënë kanë pas kohë. Bile kanë qenë, si më thënë, objekt i kritikave edhe nga unë, dhe tjerë si unë, që pse po e lenë të Partinë Demokratike për dhe, pse po e lenë të pa organizuar, pse nuk marrin shembull nga Berisha që bëri zgjedhje, dhe këta të legjitimonin me votë organet drejtuesit e tyre. Tani që ka një datë, do bëhen zgjedhjet, duke se këtë është një qështje, këshu që ka të bëjmë një qështje të ambicjeve brenda për brenda grupit, për të penguar zgjedhjet tani, e ditës pas nesërme. Po, vendimi i këshillit është anullim. Shiko, kjo është një gjë. Sa do t'jetë në fuqi ky vendim? E thashë edhe pak më parë, unë nuk kam qenë një nga, nuk është se u kam bërë mashallah, si themi në gjurën popullore, këtyre zgjedhjeve që po bëshin. Por tani, kur njëra palë të pron me drejten, e thoshin grekët e vjetër që kur e të pron me drejten, e drejta e kalon palës tjetër. Nësë kemi dëgju dhe më sot, si më thënë, një mledhje të këshillit kombëtar online, nuk e di, në thë ju keni gazetarët aty, sa mundësi kanë mediat për të verifikuar pranin, dhe më thënë, është hera parë që bëhet një mledhje e tillë, për vendime kaq të rëndësishme, është një paradoks. Edhe në kohë pandemie, 225 veta se vështirë ishte t'i bëjë bashkë. Është një paradoks shumë i madhë, dhe duke marrë vendime që unë nuk jam, si me thënë, kompetent, por kam lexuar sot një vendim të Komisionit të Apelimeve dhe të Etikës Partinë Demokratike, që drejtohet nga Flutra Aqka, e cila argumenton se... Që e ka dhe ndoreshën, ka putem dhe këtë. Kush? E ka dhënë zonja që ka doreqen, por e ka të requn brapsh doreqen. Pra, sepse ka ndodhë gjatë të kosë, ka ndodhë gjare që një ka i këtu, një atje, një ka lënë, një është dhe mërzit. Pra këtu po të dushë, si me thënë, me kapë, në këte gërmadhë, fakte që për t'i përdorë kunder tjetrit, kush do mund t'i kapë. Këtu është problemi që a ka kush për gjithësi politike, dhe larkë pamësi politike për të kapur atë që është kryesorja në këtë gjurulldi. Dhe kryesorja në këtë gjurulldi, për mua, është riorganizimi urgjent i partisë, legjitimimi me vot i të zgjedhurve të saj. Vendimi që ka marrë sot, këshilli kombëtar, nuk mund të them se
vendimi që është marrë sot, domethënë qon ujë në këtë drejtim, domethënë për me lidhje me për të mos humbur më kohë për zgjedhjen dhe legjitimin e votë të drejtuesve, duke se nuk qon i le përsëri gjërat pezull. Plus kësaj, e thash edhe pak më parë, nuk e di se sa... Ne kemi 2 vjetë që merim me këtë bisedë, është bërë e bezdisme kjo. Po nuk në lënë palajme, çdo ditë ka nga një evolim të ri. Me gjitha të edhe i herë, ajo që bjen sy është se si një mbledhje online, nuk e di se sa mund verifikohet legitimiteti prania njerëzve, merë vendime online që janë kaq të rëndësishme, por që pala tjetër i konsideron nul, edhe pala tjetër e ka mbledh këshillin kombëtar, për këtë jemi dëshmitar, për këtë nuk ka nevoj, bëjmë sikur nuk e dim, dhe jemi dëshmitar se numri pjesëmarrësve ka qenë brenda korumit që ka ngelur pas largimeve. Po, pas strimeve të antarëtis. Që kanë zgjedhë një këshillin kombëtar tjetër, që janë zgjedhë në këshillin kombëtar të Berishës, se tani janë nakatosur, dhe me thënë, 2-3 partij. Mirë po, problemi është, zotë Zogaj, që edhe në kuvëndin kombëtar të 18 vjetorit, 2021-shit, ishin fizikisht atje, por në ai numërimi e famshëm u bë meme. Edhe sot, edhe se janë online, shumë prapë e vështirë të konfirmosh nëse ka prani ose jo. Vetëm nëse na nxjerrin me teknologjinë, zoti Bardhi pranin online në vjetën kohë të antarëve. Nuk hargjon ku shko, ata kanë prodhuar aktet. Aktet me siguri do t'i qojnë në gjykat. Prapë në gjykat, për dhe. Se këto akte janë prodhuar për të pengu palen tjetër. Pala tjetër nuk do pengohet, zgjedhjet do zhvillohen pas nesër, sepse pala tjetër ka bërë fushat dhe ka kontaktuar me qindra mijëra njerëz. Ne jemi dëshmitarë që janë kontaktuar njerëz, demokratë që nuk janë bërë pjesë e foltorës dhe do shkojnë zgjedhje. Këtu unë një gjë do të theksoj dhe mbyll. Në Partinë Demokratike, në gjithatë, si më thënë, Partinë e Madhe Demokratike, po e marrë si të mirë qenë, një vijë ndarëse ka. Vijë ndarëse është ajo për orientimin euroatlantik. Jo në kuptimin që të deklarojmë se ne jemi për euroatlantizmin. Duhet që edhe vendet perëndimore na njohin ne si euroatlantik. Do tjetë në të dy anët euroatlantizmi. Kjo është vija ndarëse që u kryua me rastin e shpallës non grata nga Berisha dhe me nisin e levizis së ti. Ndarët e tjera më duke në sforcuar. Kjo është ndarëja reale. Ndarëja e paka përcyshme për gjitha ta që mendojnë se Partia Demokratike dhe opozita në Shqipëri nuk mund të fitoj me SBA në kundër dhe nuk duhet fitoj bile me SBA në kundër. Kjo është vijë ndarëse serioze. Këto vijet e tjera, dhe me thëmë, mduken ka shumë improvizim. Natyrisht që politika ka emocion, dikush ka e mendim, dikush ka një tjetër. Si regull, propozimet duhet shkojnë drejt votimit dhe duhet pranohet, si me thëmë, verdikti i votës, kush ka shumicën, a e vendim kalonë. Kemi dëgjuar që këta parti, kjo pjesa, më dhenë, që po shkon zgjedhje, kryesia, e ka votuar vendimin e vetë, pjesa tjetër nuk kanë marë pjesë në votima dhe nuk e kanë hedhë në votë propozimin e tyre, propozimit kanë qenë thjeshta për ta thjeshtuar, të i bëjmë zgjedhje për kryetarin fillim dhe pastaj për partina, po të fillojmë nga poshtë dhe vim nga lartë. Më thonë një temë që nuk ka arsye me nda kaqë shumë për mendimin tim. Në gjithatë, kjo le të ngelet sërish institucioneve që kanë partit dhe ka shteti shqiptar për shqyrtimin e konflikteve. Mirë, duket se ka zhvillime, edhe shoda një përmes për fleshtë tonë informativ, lutem regjia me të pasur mundësin për të pasur një komunikim të drejt për drejt me Osman Stafon, për të në dhe më shumë detaje me qëfar pëndodh në mbledhjen e këshillit kombëtar të thirrur nga zoti Bardhi, dhe ja ta kishim në komunikim edhe në studio, ndërkohë do të vijmë bisedën, jam në pritje, lutem regjia, në ndimoni, duket se hapi radhës që vjen nga këshilli kombëtar është shkarkimi i kryesisë. Nuk kam bajtur në konsiderat pasojt, këshilli kombëtar pezullon nga funksionimi kryesin e PD-s.
Vion Saga më duket se kjo po vete telenovel, ju kujtohet Beautiful, atëre ka qenë një telenovel me shumë seri që nuk mbaron të kurrë. Ajo që ngelet, duhet të qëndrojmë tek ajo që ngelet, duhet ta kuptojmë gjithë. E thash edhe pak më parë, pala tjetër ka bërë deklaratë sot, do t'i konsideroj vendime nul, duke thënë që s'ka drejt këshilli kombëtar të marrë vendime tilla, ky këshill kombëtar, etj. Është një punë e tyre, unë nuk do me hyna dhe holësi fare se kam edhe bezdi ta komentoj. Këtu ngelet, kjo është e pa precedent, ngelet, kjo është, ngelet ajo nuk që vazhdo. Nuk bitë farimri t'i vësh. Është Partia Demokratike në rrugën e mundimshme drejt daljes, dhe me thënë nga një batak. Është në rrugën e mundimshme drejt daljes nga një batak. E përsis dhe një herë, e vetë mja vindarse, është ajo për orientimin. Po t'hiqe dhe ajo vindarse, për demokrat, sot po tregohet, ma demokrat se tjerë Sali Berisha. Mirë pra, por zotë Sali Berisha ka bërë primaret, që si kanë bërë këta. Pa. Pra, në që se marim konsiderat, aspektet tjera, partia duhet bashkohet, por ka një arsye që është ndarë, dhe arsyeja është në fuqi. Në kjo është ndarja, këtë ndarje versoj. Po kjo është ndarje me rithemelimin, me zotin Bardhi dhe me mbështetësit e zotit Basha, apo me ata cilët kanë mbajtur kryesin, nuk është kjo deviz ndarje. Ata kanë qenë pro-amerikan, e kanë dënuar në shpallin e zotit Berisha në Murata, kështu që nuk është kjo ndarja. Pra ka arsye. Kush është arsyeja, vërtet? Pikrisht pra po them që ka arsye për të qenë bashkë. Ta nuk kanë arsye, e vetmja gjë për cilën mund të ndahen, është për orientimin, tani. Për çështje të tjera këto janë çështje edhe të diskutueshme, edhe të dialogueshme, po edhe të apelueshme në gjykatë. Dhe me sa duket, gjërat kanë shkuar larg dhe in extremis, dy ditë përpara se sa të mbarojë kjo fushata e nisur, kanë marrë këto vendime. Bukuri, le t'i marrin vendimet. Ç'a do ndodhi? Do ndodhi kjo gjë që ngjarjet do përcaktohen nga ato që vazhdojnë. Për shembull, Berisha është penguar vërtet në gjykatë, ai ka vazhduar, domethënë nuk është ndikuar nga kontestimet e palës tjetër për të ndërtuar formacionin e vet, subjektin e vet, për të hyrë zgjedhje, për të vazhduar, për të ecë përpara, për të marrë votat. Edhe këtu do bëhen zgjedhje. Kush do ketë me vete njerëzit që e mbështesin, kush do ketë aksion politik, kush do bëj aksion politik. Kjo është e ardhmja që do ta shohim në ditët në vijim. Por në thelb është një ngjarje që nuk le shije pozitive. Nuk le shije pozitive, as pak, në fakt edhe kjo çfarë po ndodh, lutem regjia, na lidhni tani në komunikim të drejtë për drejtë me kolegun Osman Stafa, e shoh virtualisht nga ka ardhur, na është bashkuar në studion e Frontline. Osman, mirëmbrëma edhe një herë. Mirëmbrëma Marcela. Duket se ka të reja të forta që vijnë nga kryesi, nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, lutem na jep detaje çfarë po ndodh. A ka realisht një kërkesë për të shkarkuar kryesinë e Partisë Demokratike? Si është arritur në këtë kërkesë të Këshillit Kombëtar, cilat kanë qenë aprovimet? A kanë folur të gjithë? Si është antarësia? A ka dyzime? A ka ndarje apo jo? Lutem na jep detaje se çfarë po ndodh aktualisht. Atëherë është duke vazhduar në fakt mbledhja e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, një mbledhje online. Kjo dhe është një mbledhje e thirrur nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi dhe jo nga kryesia, nga shumica e kryesisë së Partisë Demokratike. Kjo për të qartësuar, të qartësohet dhe po ashtu edhe publiku. Në fakt është një mbledhje e cila erdhi si pasojë ku shumica e deputetëve Partisë Demokratike kërkonin që të kishin një mbledhje të Këshillit Kombëtar pasi mbledhjen e thirrur nga kryesia. Këshillit Kombëtar e cilësuan nul dhe të pavlefshme pasi vlersonin se nuk ka kuorumin e nevojshëm, po ashtu edhe vendimarrjet e saj janë të pavlefshme që lidheshin me zgjedhjen e kryetarit të Partisë Demokratike në datë 29 korrik. Dhe konkretisht, Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike i mbledhur nga sekretari i përgjithshëm Gazmend Bardhi pezullon nga funksioni kryesinë e Partisë Demokratike. Është një vendim që është marrë nga ata të cilët janë në mbledhje online, pra nga antarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Ka qenë një vendim unanim? Këshillit Kombëtar vëreti se të gjitha vendimet. Atëherë, akoma nuk e kemi të qartë, ka qenë një vendim unanim apo i ndarë ndryshe, por justifikohet në mënyrë të tillë si më poshtë.
Këshilli Kombëtar Vrejtës dhe gjitha vendimet dhe qëndrimet e kryesisë së partisë duke filluar nga data 6 qershor 2023 janë antistatutore, të marra pa kuorum dhe nuk kanë mbajtur në konsiderat pasoja që mund të sjellin në përçarjen dhe dobësimin e moteshëm të partisë. Aktet e kryesisë së partisë kanë arritur deri aty sa kanë përdorur, falsifikuar dhe prodhuar në mënyrë të paautorizuar vulën e PD-s përmes një vendimi nul dhe antistatutor. Të gjitha këto vendime janë anulluar dhe Këshilli Kombëtar ka vendosur të pezulloj veprimtarin statutore të kryesisë së PDSH-s deri në verifikimin e rregullshmërisë statutore në të përbërjes së saj. Pra, sipas njoftimit që kemi marr, duke qenë se ne gazetarët nuk është se kemi pasur mundësi të verifikojmë një për një antarët që kanë qenë apo janë të pranishëm, bëhet fjalë të paktën sipas burimeve tona për 245 antarë të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, të cilët janë prezent, ndërkohë që ka një vendim, ka një lajm të fundit. Këshilli Kombëtar ngarkon një grup deputetësh të kërkojnë çregjistrimin e Lulzimbashës nga regjistri i partive politike. Pra një grup deputetësh janë ngarkuar të ndjekin të gjitha hapat ligjor dhe statutor për zbatimin e vendimit të Këshillit, si dhe për përfaqësimin e Partisë Demokratike në rrugë ligjore për të kundërshtuar çdo akt që bie ndesh me vendimin. Gjithashtu, Këshilli Kombëtar i PD-s, si organi më i lartë drejtues i partisë, i ka autorizuar deputetët që në emër të Partisë Demokratike të Shqipërisë të kërkojnë çregjistrimin e ish-kryetarit të dorëhequr të PD Lulzimbasha nga regjistri i partive politike, bazuar edhe në vendimin e KAS për dorëheqjen e tij që është lënë në fuqi nga gjykata. Pra duhet të kuptuar që Lulzimbasha, edhe pse ka dhënë dorëheqjen nga drejtimi i Partisë Demokratike, një gjë të tillë nuk e ka dhënë. Pra më saktë gjykata në sot në Shqipëri një Lulzimbasha si kryetar të Partisë Demokratike dhe një nga vendimet e tjerë, po si kryetar të Partisë Demokratike. Dhe në fakt Këshilli Kombëtar i mbledhur nga Gazmend Bardhi ka ngarkuar një grup deputetësh që të kërkojnë çregjistrimin e zotit Basha sa i përket propozimit që ai mban ligjërisht. Pra në mënyrë de jure në gjykatë si kryetar i Partisë Demokratike. Një tjetër vendim i marr pak më herët lidhet edhe me zgjedhjet e 29 korrikut të zgjedhjes së kryetarit të Partisë Demokratike për një proces i iniciuar nga kryesia e partisë. Këshilli Kombëtar i PD-s ka vendosur të anulloj zgjedhjet e datës 29 korrik 2023 duke konsideruar procesin antistatutor dhe fals. Ndërkohë edhe një vendim është marr për le të themi vendimin që mori ditën e djeshme Këshilli i Etikës, pra Komisioni i Etikës, për të mos njohur veprimtarinë e ditës sot me që Gazmend Bardhi ka ndërmarr sa i përket mbledhjes së Këshillit Kombëtar, duke mos e njohur dhe duke cilësuar një organ i cili nuk është statutor, dhe për këtë arsye edhe vendimi që ka marrë është i pavlefshëm. Të paktën këto janë ajo se çfarë kemi marrë dhe kemi mësuar deri tani nga kjo mbledhje e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të drejtuar nga Gazmend Bardhi. E qartë, Osman, duket sikur po flasim për një Këshill Kombëtar të mbledhur posaçërisht kundër Lulzimbashës. Anullimi i zgjedhjeve sepse garon Lulzimbasha, çështja e regjistrimit të tij apo çregjistrimit të tij nga libri i regjistrimeve në fakt për partitë politike në Partinë Demokratike konkretisht si kryetar, a ka qenë ky fokus i realisht sepse rendi i parë i ditës ishte për pranimin ose jo të dorëheqjeve që në fund të ditës e dimë që dorëheqjet janë vendime vullnetare apo jo zoti Zogaj? Dhe për Kuorumin, ne kishit një pyetje për Osmanin. Në fakt, Osman, qëndro pak me ne për të pasur edhe një diskutim. Doja t'ju pyese çfarë mundësish ka shtypë që është aty për të verifikuar realisht Kuorumin, sepse është një mbledhje që se kemi parë më një herë spaku në Partinë Demokratike. Atëherë, Marcela, në qëfë se mundem që të komunikoj, atëherë, është një grupë prej 6 deputetës, pra për të kuptuar dhe për të qartësuar gjithë gjën edhe për publikun, të cilët janë 7 deputetë, në fakt të cilët kanë bërë një kontrol të listës së Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike të 453 emrave, të cilët janë ata që janë zgjedhur që në vitin 2021 me Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, kur drejtues ishte Lulzim Basha, dhe nga këta emra 245, sipas Gazmend Bardhit, janë të pranishëm në këtë mbledhje. Jo, sipas edhe një formacion. E riformulojon. Osman, të lutem, pyetja që shtron zoti Zogaj është
Si gazetar, a do të keni mundësin, apo keni aktualisht mundësin për të parë se sa rëdheta realisht janë online në këtë mbledhje aktualisht i flasim, a janë të 225, është ky numri real, është një numër i cili mund të jetë më i fryrë, mund të jetë më pak, si është arritur ky numër realisht për ta verifikuar, a do të ketë zoti Bardhi mekanizma për ta vërtetuar? Atëherë, ne si gazetar nuk mundemi që ta vërtetojmë ose jo praninë e këtyre personave, si edhe në çdo mbledhje tjetër të forumeve të Partisë Demokratike, të paktën nuk është se kemi mundur që të verifikojmë listat e Këshillit Kombëtar me ata që janë të pranishëm në këto lista. Pra, edhe në këtë rast, ne nuk mundemi dot që të verifikojmë pranë rastin konkret se cilët janë personat e pranishëm në këtë mbledhje, sikundër edhe në mbledhjen e iniciuar nga kryesia e Partisë Demokratike, ne nuk kemi mundur dot që të verifikojmë, pra të kemi listën, ne si gazetarë, nëse do i hym këtij parimi, se cilët kanë qenë personat e pranishëm në këtë mbledhje. Ndërkohë që un kam siguruar edhe një formular i cili do duhet që të firmoset nga secili antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike dhe ku janë. Pra, në formular janë këto vendime që unë citova pak më herët, të paktën që lidhen me dorëheqjen e, pra, që regjistrimin e Luzim Bashës apo mos funksionimin e kryesisë Partisë Demokratike dhe më poshtë çdo antar i këshillit në mënyrë personale do duhet që të firmos këtë dokument dhe besoj se kjo mund të jetë edhe një element që mund të përdoret në gjykatë, sepse duket fare qartë që edhe kjo situatë pra do të shkojë në gjykatë dhe do të jetë gjykata ajo e cila do të vendose kujt do i takoj vula e Partisë Demokratike brenda grupimit PD-s zyrtare. Ky është ajo që do ndodhë. Po. Jo, po thoshe tani këtu, më thën palët kanë përjashtuar njëra tjetrën, ëh. Është vërtet. Kjo ngelet se cili do ndjek rrugën e vet. Këta kanë zgjedhje. Zgjedhje këta nuk e di çfarë do bëjnë nesër. Pra le të themi me fjalë të regjia ma e mbani Osmanin në lidhje për të pasur komunikim sepse kam të tjera pyetje për të, sepse duket që do të ketë një dalje edhe të zotit Bardhi, apo jo, ma konfirmon lutem? Po, do të jetë zoti Bardhi që për 10 minuta pritet që dalë një deklarat për mediat pas mbledhjes, pra që duket të Këshillit Kombëtar të thirrur prej ti. Okej, mirë, për 10 minuta. Me pak durim, edhe mund të ndjekim pak edhe zotin Bardhi në transmitim me Frontline, por mbetemi dhe njëherë tek çështja e Këshillit Kombëtar kundër Luzim Bashës. A është ky qëllimi kryesor? Njerëzit kanë qëllime, këta që i kanë thirë kanë qëllime, kanë qëllime për, kanë përjashtuar pala palen, dhe me thënë, grupi grupin. Dhe e kanë da menen që se cili me ecë në rrugën e vetë. Pak javë më parë, kemi marë informacion për një këshill kombëtar që u mblodhë. Po? A ishin me figurë, spaku, me njerëz gjallë që hynë aty, ishin këmbë, mund të fotografoshin. Këtë këshillin e sotëm nuk e një. Ku di më se në s'po shohim këtu, po prandaj e pyeta Osmani që ç'a mundësi e ka media që me kriju një përfitim kush janë, se për shembull aty mund të jenë antar të Këshillit Kombëtar, që janë në të njëjtën kohë antar të Këshillit Kombëtar ose mund të jenë, po them kot. Ose që kanë nik, apo kanë shkuar me rithemelime ose kanë marrë vetë përjashtuar sipas statutit të Partisë Demokratike. Pra këtu nuk merr fund, më thën. Kjo historia e shpërbërjes që ka ndodhur aty. Dhe po të duash të jesh destruktiv dhe pengus mund të jesh. Problemi është se ku po shkojmë. Ja i përjashtuan, në krahun tjetër është një kryesi atje. Ata kanë shumicë. Ky është një fakt i njohur. Janë më shumë në kryesia ndej se sa këtej. Kanë degë. Partisë që kanë marrë pjesë në fushat, kanë qenë aktiv, kanë marrë 105.000 vota në zgjedhjet e fundit. Ka antarë Partisë Demokratike që po ndjekin fushatën, dhe kemi parë që ndjekin Gjergj Hanin dhe Luzim Bashën, mblidhen, diskutojnë, kanë pranuar, si më thënë, këtë proces. Pa? Tani, dy ditë para, pala tjetër merë vendimin që gjitha këto me një mledhe online. Dhe këtu, është pas zgjidhje. Pezullohet kryesia, shkarkohet kryesia nga funksionet e ngrit. Janë secila palë i konsiderojnë nul vendimet e palës tjetër. Secila do ecë në rrugën e vet. Këta do shkojnë zgjedhje apo lind një rithemelim dysh? Një rithemelim i dytë?
Ska qarë lindri themelimi 2, ska ngerë gjë për të... Ska, nuk më rezulton, nuk e di, kjo të shkojë në... Në gjukatë, gjukatë të shkojë në gjukatë, nuk shof hapsira që kjo të negocioj për pare, sepse duke që ka shumë mbushje, ka ngarkesë emocionale, për të marrë vendime sot për nesër, vendime që logikisht duhet ishin marrë para një viti e gjysëm. Kush ka penguar për të mbledhë një këshill kombëtar, siç ka qenë, si njerëzit që kanë ngelë aty, se tani lindë dhe kjo pikpytje që kjo i intereson Berishës edhe njerëz që janë pjesë rithemelimit, por që kanë status, në më thënë ambik, janë hema, ne hem këtej, kanë shku atje, por nuk shfaqen ose nuk duan të shfaqen, shkojnë dhe votojnë për një parti me cilin janë ndarë, kjo e bën shumë vulnerabël. Në më thënë, gjdo gjë. Unë për ne për them që ka pas hapsirë, unë vetë jam investuar për një hapsirë, për një mundësi dialogu, për gjithë përfshirje. Këtu nga gjithë përfshirja kemi kaluar të gjithë përjashtimi, si më thënë. Nëse deri dje do të flisnim për Zotin Ramaj që i leverdiste kur zdieshin dy vetë, kur zdieshin Zoti Basha edhe Zoti Berisha, ishte Zoti Ramaj që përfitonte, tashmë me këtë situatë të re, skema duket se ka ndryshuar, mund t'i leverdisë Zotit Berisha që Zoti Bardhi me përballë kryesisë, të jenë ata të cilët tashmë përballen me këto shërnaja mes familjes tyre. Mund t'i leverdisë, dhe me thënë, për të spostuar fokusin e diskutimeve, sepse ajo është një grup që ka humbur thellë në zgjedhje se ata kanë premtuar fitore, nuk e kanë premtuar tjertë, prapë humbi edhe një test vogël që u bën Rogozhin, duke se s'kanë asnjë perspektivë, si me thëmë, për të vendosë marrëdhëniet hapura me SBA-n, me vendet tjera të perëndimit, dhe u intereson që të fokusohet për diskutimi të zhvillimi të këj grupimi vogël, por në thellë nuk përfiton asë kush nga kjo, themi të vërtetën. Tu, ajo që ngellet është kjo, që ku do ngellet ajë, si me thëmë, që do ngellet ajë trungu i partisë demokratike. Masi është shkorritur që i themi ne, prej dhe këte, prej ne, hiq këte, hiq a ne, ku do ngellet ajë trungu që ka akoma rranjë, dhe a mund të ri lullzoj ajë trungë. Me lullzim bashkë? A mund të ri lullzoj ajë trungë që ka ngellet, me këte, me ate, me ata që do i dalin Zotë, edhe që do jenë të liqshëm, dhe do jenë të pranuar nga perëndimi. Kjo është një kusht. Kjo është një kusht. Këtë kusht e kemi të lëcuar nga të dyja palet që po grinden tani për këshillin kombëtar. Me gjitha të, Zotë Zogaj, ku e pati ju këtë krisjen e marrëdhënies Gazmen Bardhit me Lulzim Bashën? Kujtojmë që ka qenë një betej shume e fort që ka bërë Zotit Bardhi në kratë Zotit Basha, që nga proceset gjyqësore, që nga avulla, që nga 8 janari, që ne kemi diskutuar së bashku, apo jo? Se u kris kjo marrëdhënie? Unë nuk e di mirë këtë gjithë, thënë vërtetën. Ata ishin një dyshe që kanë bashkëpunua ngusht, kanë darë së bashku betejen me Foltorën, me Sali Berishën, rezistencën dhe Sali Berishës, bashkë me Nkeleda Libej, që të tre, dhe me Jorida Tabaku. Gjitha shpojnë drejtimet ndryshme, po mardhën një Bardhi i Basha pëse u kris? Nuk e di, do ishte mirë të tregonin, sëpse në qëse kanë gjera që si di njerëzit, duhet i thonë, qëse kanë qeshtje madhore, që e përligjin këte që pëndodhë, duhet i thonë, nuk mund të arsytojmë bi gjerat pa ditura. Ata ishin edhe në fushat, mua me rezulton që Basha dhe Bardhi kanë qenë paka shumë në një linjë, edhe për fushatën e zgjedhjeve të 14 maj. Ata ishin për të mos dalë paka shumë me kandidat, për të kandiduar vetëm me sistemi proporcional, vetëm për këshillat. Nuk kanë marë pjesë në fushat aktivisht, sepse pika ishte edhe për këtë arsye, sepse aty u morë një vendim i dërmjetëm, si me thënë, një miksim. Po, në pak bashki, aty ku me ndonë që mund kishin potencial, në gjashtë bashki në Moskabër. Si me thënë, u bo disi vulnerabilë në gjithë aksioni politikë. Me gjitha të, Enkeleti dhe shtabi ti dhe njërëzit që mështetin, ndërtuar një fushatë dhe arritin dhe morën atë
rezultat që lejoj Partinë Demokratike të mos sërzohet, mbijetoj, e lejoj që të niset. Pas kësaj ka nisur ky sherri, ajo si kronologji, përplasja ka nisur në diskutimin për zgjedhje, do bëjmë zgjedhje nga baza e lartë apo nga lartë poshtë. Më thëmë paka shumë për ta reduktuar. Ka pas në gjarja aty, dikush ka qenë me një mendim, dikush me tjetër, kanë nejtë nëntor, kanë diskutuar, dhe më thëmë e kanë respektuar njëri tjetërin, pas taj bardhi me të vetët që kanë qenë për të filluar me zgjedhje nga poshtë dhe për të marrë kohë. Nga ndarësia e cila është pastruar gjithsesi, nga 70.000, 75.000 në 25.000. Janë larguar nga Mledhja, unë e kam thënë dhe e tjera, që asë njëri opcion nuk ishte vetëm e mira, kërkonte më shumë kohë, ndofta donin të kandidonin, dhe u lipsi më shumë kohë për një garë fituese. Pala këtej ishin më të nxitonin me arsyetimin që partia s'mund të rrihej pa fund, pa kryetar të zgjedhur. Domethënë, kishte arsye gjithandej. Nuk e gjetën gjuhën, edhe ecën, dhe kur rrugët nuk takohen, ata gjithnjë më larg njëra tjetrës shkojnë, se nuk ishin rrugë paralele, ishin rrugë në drejtime ndryshme, dhe distanca ka ardhur duke u thelluar, dhe ka arritur këtu, ku, po kjo nuk, si më thënë, nuk prodhon ndonjë gjë, as kjo të them drejtën, se asnjëra nuk do respektoj vendimin e palës tjetër. Bëjmë pak matematikë politike, zoti Zogaj. Në 2021-shin, në zgjedhjet e 25 prillit, Partia Demokratike doli me 59 deputet. 17, le të heqim ato që kaluan tek zoti Berisha, me rithemelimin, le të heqim edhe 17 deputet të cilët tashmë janë me grupimin Bardhi, dhe që kanë pasur një firmosje, ja e kemi dhe zotin Bardhi, lutem regjia, na mund sot a kemi dhe audio në studio për të gjuar mbylljen e kësaj mbledhjet këshillit. Më thoni ku dini gartë.